Për të vijuar lidhjën e mëtejshme me zbashkive Belsh dhe Cërik, së volmi është duke u investuar në aksin Gregan, Shelgu, Gjural. Dy bashkit, Cërik dhe Belsh, me këtë projekt, mbyllin një prej fazave më të rëndësishme të ndërtimi të infrastrukturës rrugore. Si pas kryetari të grupit parlamentar socialista Taulan Bala, kjo investim do të zhvilloj tregun e prodhimeve bujqësore. Erdhëm këtu sot për të par një investim shumë të rëndësishëm, jo vetëm për shkakt këtë lidhjes që kryon mes dy bashkive të Belsh dhe Cërik, por është një investim që u vjenë në ndim rreth 15.000 banorve, e që ishte i domos doshëm, kujtoj që kjo është një prej zonave me i bujësi të e gjvilluar dhe aksesi e prodhimeve në treg në kohë sa më të shpejt dhe me rrugë sa më të mjera është një domos Balla premtoj se të tjera investime janë parashikuar për të dy bashkit Bel Shetsërik për gjatë këti viti në ujësielsa dhe në përmirësimin e sistemi të energjisë elektrike. Gjatë këti viti, pa dushim që fokus një kërësor do tjetë edhe dy investime tjera të rëndësishme në, në dy infrastruktura tjera jetike për, për zonën, ajo e ujtë pishëm në të dyja bashkit, edhe në Belç të Nçerrik dhe padyshim edhe investimet në rrjetin e shpërndarjes energjisë elektrike, ku për shkak të rritjes së popullsisë dhe për shkak të amortizimit shumë vjeçar të rrjetit vjetër, kemi pasur problematika edhe gjatë këtyre ditëve të sotme të dimrit, problematika të ngarkesës së sistemit të të shpërndarjes energjisë elektrike.